Si ka evoluar ligji më i përfolur nga Agjitacion propagandë në shpifje dhe fyerje publike. Kjo është një situatë prej xhungle ku ne synojmë që të vendosim një rregull normaliteti si në vendet e tjera. Raporti i politikanëve me të vërtetën dhe gjyqjet e bujshme për shpifjet mes njëri-tjetrit. Fondi i edukimit, një mekanizëm artificial që kontrollon gjuhën e politikanëve. Betejat e panumërta të qeverisë me mediat. Dhe një ligj për të disiplinuar portalet. Ti flet për shpifjen edhe hap televizion vet. Në vitin 1961, Uran Kostreci ishte një mësues i gjuhës shqipe në fshatin Mollas të Elbasanit. Aso kohë, si një 23 vjeçar, trillimet e rinis, ai hidhte në copa letrash. Ca fjalë të shkruara kundër diktatorit Enver Hoxha, hapën dyert e ferrit për djaloshin. Sot, kur i ka kaluar të 80-tat, Urani rikthen edhe një herë në vëmendje citatet e shkruara. Edhe unë shkruaj edhe një të ndaluar. Mirë po halli që një ditë hyri aty një magazinier, ishte ditë pushimi e diel, edhe unë dolla për një minutë që më thiri njëri kur u ktheva nuk e jetat poezinë kundër Enver Hoxhës, që është shumë e rrezikshme. Erdhi gjykata ushtarake e Durrësit, Mitat Ploskrova kolonel në Elbasan, gjykata erdhi aty, ushtarake kështu quhen atë kohë, më dënua 15 vjet. Kështu, zëfill, kalvari i vuajtjes për mësuesin e gjuhës shqipe, ku fjalët e hedhura kuturu do t'i paguante me rinin e tij. Në frika se mos e arrestonin, Urani merra ratin. Ai që mori ishte spion, magazinier hynte delte, ishte i porositur. Edhe unë tani e pash që ishte i vdekur, ishte i arrestuar, edhe unë nisa qatë minutët për të ratisur, po pa për planet të mira, mua më zonë më arrestuar në Portalet duke ikur në orë 9 natës me notë për në shëndohën. Kur i kishin mbetur dhe pak muaj të fitonte lirin, në vitin 1976, nga qelia e burgut të Burrelit, mbi Uranin ngrihen akuzat të tjera. Këtë herë për agjitacion dhe propagandë. Mua në burg brenda, pa dalë, 6 muaj kishe për të dalë, e mbaroj një dënimin, më dënuar brenda në burg për agjitacion propagandë. Se dhe me që shaq qeverinë, duan ca dëshimtare, di vetë. Në fundin e viteve 70, ishte koha kur përfundoje në burg edhe për një fjalë goje. Urani kujton rastin më ekstrem, atë të një bariu minoritar, që ishte arrestuar, po me të njëjtën akuzë, pasi operativët kishin dyshime se ishte takuar me agent të CIA-s. Atë që kishte deklaruar bariu, ishte takimi me hallën e tij, që në gjuhën greke thuhet thian. Po të them një rast që ishte flagrant edhe për të qeshur tani për kohën e sotme, sa herë që tragjike. Na vjen na minoritet ishte një burr, Sotir Zora i shkreti. Po pse u dënove më Sotir? Po tha për takim me Thien, tha, se ty ishte minoritar dhe shtoshte CIA, akoma se shmavesh e i CIA. E tu si thoshe e dënë takua me CIA. Shu ishte në të në lartë atë që ty. A ju i zi tani duke qenë ignorant, duke qenë edhe njëri i thjeshtë, pa hapur libër kur, nuk ishte dëgjuar që i CIA, jo më të mere me CIA. Ky tani duke qenë minoritar e mori për tjetër gjë atë fjalë. Tha janë takuar me Thian. Thian i thon Tezer greqisht. Po ku i takuar? Tani flet për Thian ky, ai pyet për Thian. Po në stan tha. Po çapi se duhet, po ja për punë të aktive. Me këtë tallesh i tha, ai futi prap me druaj. Më në fund hetuesi, sado që ish gomar dhe vetë, e mori vesh që ky po fliste për Thian. Uran Kostreci doli nga burgu në moshën 43 vjeçare, kur nuk mundi të ndërtonte një familje, e tani jeton ditët mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë.
Të dhënat e siguruara nga Top Story tregojnë se urani ishte një ndër 1253 shtetas shqiptar që u dënuan me akuzën e agjitacionit dhe propagandës gjatë kohës komunizmit në vitet 1947-1970. Kushtetuta e Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, propagandën dhe agjitacionin e konsideronte vepër penale për të cilën sankciononte një mas dënimi nga 6 muaj burg dhe deri në dënim me vdekje. Ministria e Drejtësisë nuk ka të dhëna zyrtare se sa shtetas shqiptar u ndërshkruan me këtë ligj nga vitet 1970 deri në vitin 1990. Arsyeja është se në regjistra është pasqyruar vetëm data e arrestimit dhe masa e dënimit për çdo person të dënuar gjatë regjimit komunist. Me ardhjen e demokracisë, në vitin 1991, u abrogua Ligji 55. Në rendin e ri, përhapja e qëllimshme e thënieve, si dhe çdo informacion tjetër, duke ditur se janë të rreme, u sankcionuan në kodin penal dhe civil si shpifje. Ligji përcaktonte dënimin me gjob e deri në 3 vjet burg. Dokumentat e siguruara nga Top Story tregojnë se të parët që u ndëshkuan në bazë të këtyre ligjeve ishin gazetarët. Një artikull i publikuar në gazetën Koha Jon, që i referoi të dhënave që ishin marrë nga Ministria e Mbrojtjes së Kohës, ishte bërë shkak për arrestimin e kryeredaktorit të gazetës, Aleksandër Frangaj, dhe gazetarit Martin Leka më 31 janar të 1993-shit. 2 gazetarët provuan për 1 muaj shijen e idhur të paraburgimit. Akuza që rëndonte mbi ta ishte ajo e nxjerrjes së sekretit shtetëror. U akuzuan dhe për shpifje të bëra publikisht nga ish ministri të mbrojtjes Safet Zhulali. Shpesh herë ata që kanë çuar gazetarët përpara drejtësisë e kanë gatruar këto dy koncepte, pasi gjykata europiane ka sqaruar një herë mirë qartë që çdo njeri ka drejtën të shprehë opinionet e tij qofshin edhe të gabuar ato, dhe nuk ka pse ti provoj ti vërtetoj që janë të drejtë ose jo. Gjatë qeverisjes së parë të Sali Berishës, 10 procese u hapën ndaj tyre, ku masat e ndëshkimit ishin kryesisht në vlera monetare. Vetëm 2 persona janë dënuar me burg për këto vepra penale nga viti 1991 e deri më sot. Në gjykatën e Tiranës, nga viti 2004 e deri në 2017, për veprën penale të shpifjes dhe fyerjes për shkak të detyrës, janë hapur 239 procese, nga të cilët rezultojnë të shpallur fajtor 64 persona. Prej vitit 2012, shpifja dhe fyerja dënohen me gjob, por sërisht përcaktohen si vepra penale. Dekriminalizimi i këtyre neneve është një prej rekomandimeve të përhershme të institucioneve ndërkombëtare për qeverinë shqiptare, siç është Organizata për Bashkëpunim në Europë, OSBE. Ambasadori Bernd Boshard, në një intervistë për Top Story, insiston se dënimi me shpifje nuk duhet jetë në kodin penal. Also not punishable by law, I mean, still you can be punished with a penal fine. And it is a long-standing recommendation of the OSCE and of our friends from ODIHR that this is being abolished, that defamation issues are dealt with through civil law means. And I acknowledge that in quite a number of Western countries, defamation is punishable by law, but these countries have functioning judicial systems, and Albania is still working on that. Por, shpifja dhe përgojimi për ambasadorin e OSBE-s në Shqipëri po i kalon kufite të tolerueshmes. Ambasadori Boshard tregon se jurisprudenca e gjykatës europiane për të drejtat e njeriut është kufiri që ndan shpifjen nga liria e fjalës. On the other hand, fake news and slander, that is only partly linked with self-censorship. That
slander provokes angry reactions and can lead to self-censorship. On the other hand, this high level of slander and defamation that I observe here, that goes far beyond what is tolerable. And I mean, we had been victims of slander ourselves. I mean, this was outrageous, and so nobody seems to be safe here. But defamation is something that goes clearly beyond, breaches the limits of media freedom and of freedom of speech. Dekriminalizimi i shpifjes ende nuk është në planet e qeverisë. Dokumentat që Top Story disponon tregojnë se përballjet në gjykat janë një sfidë për kryeministrin. Rama është ndër politikanët që ka hapur më shumë procese në gjykatat shqiptare, si kur ishte në opozit, ashtu edhe kur mori drejtimin e shtetit. E sigurisht që peshori e drejtësisë ka nuar në çdo kohë në anën e pushtetit. Në prill të vitit 2010, e ëma e Ramës, Aneta, ju drejtua gjykatës së lartë duke kërkuar dënimin e Sali Berishës me akuzën e shpifjes, një vepër penale kjo që dënohej me 3 vite heqje lirie. Aneta Rama parashtronte se ndihej e fyer nga fjalët e ish kryeministrit që ai drejtoi në emër të saj nga foltori e kuvendit. Zoti Rama, ke një nënë të nderur, për cilën kam patur dhe kam respektun. Tani do t'i them zonjës, kam shumë respekt për ty, por do ishte në nderin tënd, në integritetin tënd. Tu tregosh shqiptarëve se e ke mjekuar djalin tënd Edi Rama 10 vjet për skizofreni. Dhe e kanë mjekuar kolegët e mi, dil kikurajun si nën shqiptare. Dhe ngriu mbi sentimentet. E një djali që të kanë nxjerrë me lecka nga shtëpia e tij me rroba gjumi në pazar. Gjykata e lartë, e cila ka jurisdiksionin për të vendosur mbi procedimet e drejtuesve të lartë shtetëror, vendosi mos fillimin e procedimit penal ndaj Sali Berishës. Në vendim, gjykata argumenton se fragmenti fjalës së ish kryeministrit në kuvend nuk përmban thënie të qëllimshme, të rreme, që cënojnë nderin dhe dinjitetin e zonjës Aneta Rama. Trupa gjyqësore arsyetonte se nuk rezulton se kërkuesja Aneta Rama të jetë personi dëmtuar nga thëniet e cituara, por bashkëshorti i saj, Kristaq Rama. Pra, sipas gjykatës, ligji parashikon se hetimet nuk mund të fillojnë kur personi është i vdekur. Vendimi u ankimua nga Edi Rama, por në nëntor të vitit 2011, gjykata rrëzoi kërkesën e kryetarit të Partisë Socialiste dhe urdhëroi mos fillim të hetimeve. Kjo nuk është përballje e vetme që Rama ka me gjykatën e lartë për shkak të akuzës së shpifjeve. Po në këtë gjykat, Rama kishte humbur një tjetër betejë me ish kryeministrin Sali Berisha në vitin 2009. Dhe pse dokumentat tregojnë se Rama kur ishte në opozit shpallej humbës, sërish nuk hoqi dorë nga procedimi i shpifjes. Ndërkohë, ky ligj kishte pësuar transformimin e parë. Nga dënimi me burg, parlamenti vendosi në 2012 ta cilësonte kundravajtje penale dhe të dënohej me gjob. Me të ardhur në pushtet, në qershor të vitit 2015, Rama akuzoi Arben Ristanin për shpifje. Kryeministri pretendonte se ishte cënuar dinjiteti nga fjalët e hapura botërisht nga deputeti i Partisë Demokratike. Dihet botërisht se bandat e përplasjes së përgjakshme ka lidhje me qeverinë. Ndërkohë, me pëlqimin e ministrit dhe me dijenin e kryeministrit ofrohet siguri për bandat kriminale. Pothuajse, e njëjta trup gjyqësore që kishte rrëzuar kërkesat e kryeministrit në kohën që ai drejtonte opozitën, e gjeti fajtor deputetin Ristani për akuzën e shpifjes. Gjykata vendosi një dënim prej 2 milion lekësh të vjetra gjob për Ristanin. Është koha që gjithë bashku të bëjmë një betejë të paepur për t'i dhënë fund një historie të shpifur që vazhdon prej vitesh, të një politike që jeton me shpifje. Deputeti demokrat u shpreh se nuk ka kohë
për të folur me top storin mbi këtë vendim, por ai shtoi se kurrë nuk i është drejtuar gjykatës për të ngritur padi për shpifje. Po në të njëjtën periudhë, pra qershor 2015, Rama ngriti akuza penale ndaj deputetit të opozitës. Edi Paloka është një tjetër deputet që është dënuar nga gjykata si shpifës. Deklaratat e Palokës në një konferencë për shtyp shërbyen për formulimin akt padis të Ramës. Rama ka përfituar nga shërbimet e bandës gjatë fushatës zgjedhore në blerjen e në marrjen me forcë të votave. Tani, ai po i kthen bandës favoret, duke i ofruar shërbimet e tij. E lejon të vergjoba e terrorizoj biznesmen e qytetar, u jep oficer policie në dispozicion. Rama e cilësoi shpifje këtë deklarat dhe kërkoi dënimin e Palokës pasi ndjehej i fyer nga shpifjet. Gjykata e lartë, në vendimin e saj, i jepte të drejtë kryeministrit dhe në qershorin e vitit 2015 e dënoi deputetin demokrat me 2 milion lekë të vjetra gjob. Në argumentin e saj, gjykata tha se Paloka kishte shpifur dhe se nuk kishte prova për të vërtetuar saktësinë e deklaratës së tij. Siç e shihni, kemi një kryeministër që bredh nga prokuroria në gjykatë, jo thjesht sepse nuk ka punë si kryeministër, por sepse po përpiqet të mbyll gojën jo vetëm mediave, po edhe opozitës. Personi më i akuzuar si shpifës, por që nuk është dënuar kurrë, është ish kryeministri Sali Berisha. Gjatë viteve 2008-2010, një numër politikanësh dhe biznesmenësh janë drejtuar gjykatës së lartë për të ndëshkuar Berishën për akuzat pafund që ai i the nga foltorja e parlamentit. Në dhjetor të vitit 2009, biznesmeni Koço Kokdhima, i njohur në atë kohë për afrimitetin me Edi Ramën, depozitoi një padi për shpifje ndaj kryeministrit Sali Berisha. Ky i fundit e akuzoi Kokdhimën si udhëheqës të klaneve mafioze në Ballkan. Ky grup punistësh duhet theksoj se nuk udhëheq Partinë Socialiste, por udhëheq klanet e mafjes më të rrezikshme në Ballkan, udhëheq kupolën e mafjes shqiptare, Tandollakun, Kokdhin. Gjykata e lartë e rrëzoi padinë e Kokdhimës me argumentin se faktet nuk ekzistojnë dhe se kryeministri Berisha gëzonte imunitet. Aso kohë, kryeministri Berisha artikuloi një sër akuzash edhe për biznesmen të tjerë, por ai kurrë nuk nisi një proces hetimi për t'i vërtetuar. Udhëheq kupolën e mafjes shqiptare, Tandollakun, Kokdhin, Besnik Sulën, Tom Doshin, Yllin e partisë apo Fidel Yllin, Tash Pezën. Dukej se strategjia e Berishës ishte përbaltja e kundërshtarëve nga foltorja e parlamentit, dhe këtë e bënte me çdo kundërshtar politik. Deputeti socialist Dashamir Peza pretendonte se Berisha kishte thënë fjalë denigruese në parlament në drejtim të familjes së tij. Edhe ai ju drejtua gjykatës me një padi për shpifje, por pa sukses. Cili është ai burr i cili ngrihet nga shtrati i shoqës në kull me Muslim Pez dhe shkon në shtratin e Dashit? Sërish, gjykata vendosi rrëzimin e kësaj padie, pasi deputeti socialist nuk mundi të vërtetoj akuzat e ngritura, pavarësisht se deklaratat ishin bërë në parlament. Padit për shpifje kundër Berishës si kryeministër ishin të shumta, por gjithmonë gjykata gjende argumente ligjore për pushimin e tyre. Këtë fat pati edhe padia e biznesmenit Artan Dulaku. Ai akuzoi kryeministrin në 31 maj të vitit 2010, duke pretenduar se ndihej i fyer për akuzat e adresuara në emër të tij. Sot unë kam këtu para jush një dosje e cila dëshmon se Tandollakët kanë marrë
duke dhunuar ligje dhe prona. 500.000 metër katror sipërfaqe ndërtimi. Gjykata e lartë përdori të njëjtin argument si për kokëdhimën për të shuar çështjen. Pra, se faktet nuk ekzistojnë dhe se kryeministri Berisha gëzonte imunitet. Në gjykat u përballën dhe deputet, të cilët akuzonin njëri-tjetrin për akuzat e shpifjes për shkak të deklaratave të tyre publike. Në vitin 2010, ish deputeti socialist Aslan Dojani akuzoi atë demokrat Fatos Hoxha për shkak të një fjalimi që ky i fundit kishte mbajtur në kukës dhe që ishte transmetuar në një televizion vendor. Hoxha e quante Dojanin si bashkëpunëtor të Aldo Bares. Avokati e Hoxhës, Erinda Ballanca, argumentoi para gjykatës së lartë se kjo ishte një përplasje politike dhe jo personale, dhe si e tillë nuk mund të gjykohej si shpifje. Gjykata e lartë i dha të drejtë Hoxhës dhe çështja u pushua. Një numër të lartë padish kundër deputetëve të opozitës ka depozituar edhe Albana Vokshi. Në gusht të vitit 2010, deputetja Vokshi u vu nën akuzë për aferat korruptive që kishin të bënin me bashkëjetuesin e saj. Prej disa kohësh, Partia Socialiste ka publikuar fakte për koncesionet maramëndse në industrinë e nxjerrjes naftës që ka përfituar bashkëshorti i ish këshilltares kryeministrit Berisha dhe deputetes aktuale të Partisë Demokratike Albana Vokshi. Kompanitë tek të cilat operon Tartari dhe Selmanllari kanë pas një dorë, atë të familjes Berisha. Vokshi pretendonte se deklaratat e Shalsit e tronditën shpirtërisht e përpasoj kërkonte një dëm shpërblim 98 milion lekësh të vjetra. Gjykata e shkallës së parë e dënoi me 10 milion lekë Shalsin. Gjatë vitit 2010, deputetja demokrate Vokshi hapi edhe 8 procese gjyqësore me pretendimet e ngjashme. Nën akuzë u vendosën Sajmir Tahiri, Artan Gaçi, Erion Braçe, Taulan Balla, Eltar Deda, Mimi Kodheli, Olta Gjaçka dhe Vasilika Ysi. Në disa raste, çështjet u pushuan për shkak të mos prezencës në gjyq të Vokshit. Ai që dominonte me padit për shpifje, vionte të ishte Sali Berisha dhe familjarët e tij. Ata i drejtoheshin gjykatës për të akuzuar për shpifje deputet socialist si Taulan Balla, Sajmir Tahiri, Eduard Shalsi dhe Ermonela Felaj. Deputeti socialist Taulan Balla është dënuar 2 herë për shpifje nga familjarët e Berishës. Në rastin e parë, kur Balla ishte në opozit, deklaroi se pas koncensionit të llotarisë kombëtare, fshihej djali i kryeministrit Shkëlzem Berisha. Për këtë deklarat, gjykata e apelit vendosi që Taulan Balla të paguaj 10 milion lekë ndaj Shkëlzem Berishës për akuzën e shpifjes. Ndërkohë, gjyqet ndaj Ballës do të vijonin me të tjerë të familjes kryeministrore. Kësaj ere, do të ishte dhëndri Sali Berishës, Jamar Bërmaltezi, i cili do të padiste deputetin socialist. Balla deklaroi se kompleksi sportiv Partizani është privatizuar për llogaritë të dhëndrit të Berishës. Kompleksin sportiv Partizani e ka privatizuar dhe e ka marrë tashmë si pronë Jamar Bërmaltezi, dhëndri i Sali Berishës, bashorti i Argita Berishës dhe kunati i Shkëlzem Berishës. Dhëndri Berishës fitoi gjyqin në shkallën e parë, duke i marrë Taulan Ballës edhe 10 milion lekë të tjera. Kur ishte në opozit, në akuzën për shpifje nga familjarët e Berishës, u vendos edhe Sajmir Tahiri. 2 fëmijët e kryeministrit, Argita dhe Shkëlzem Berisha, depozituan padi ndaj Tahirit për shkak të deklaratave që ai bëri nga salla e kuvendit. Unë e kam thënë dhe vazhdoj ta them një gjë pa u tërhequr as pak nga deklaratat e mia. Dhe nëse kosto që duhet paguaj unë
është kjo që kërkojnë fëmijët e Saliut. Për të vërtetën se ata realisht janë të përzierë në afera korruptive, unë do e paguaj nga një gjykate pa drejtë dhe pa anshme, e cila është bërë njësh me fëmijët e kryeministrit. Të diplomuar për juridik në padinë civile, Shkëlzeni dhe Argita u shprehën se u ishte shkaktuar një dëm moral dhe turbullimi pa drejt i gjendjes shpirtërore, të pësuar nga fakti palishëm i deklaratave të pavërteta, shpifse dhe fyese. Si dëm shpërblim, fëmijët e kryeministrit kërkonin 40 milion lek, ndërsa gjykata vendosi dënimin e Tahirit me 25 milion lek të vjetra. Pikërisht, ky proces i humbur u bë shkak i ekspozimit të Tahirit me një prej bandave në rrethin e Vlorës, atë të Abilajve. Unë kam qenë deputet në opozit, kam deklaruar që fëmijët e kryeministrit janë të korruptuar, jam dënuar me në shkallë parë me 40 milion lek gjob, në apel me 20 milion lek gjob. Më blokuan llogaritë bankare, më blokuan hipotekën e shtëpisë dhe mundësinë që targat e makinës të ndroheshin. Unë kam shitur makinën, është barë ligjore e blerësit të ndroj pronësinë, nuk kanë mundur, sepse makina nuk mund të ndrohet pronësia për këtë shkak, dhe makina figuron në emrin tim. Me të ardhur në pushtet, nga humbësi i gjyqeve të shpifjeve, ish ministri i Brendshëm fiton proceset e hapura prej tij në gjykatën e lartë. Në maj të vitit 2017, Tahiri përfiton 500.000 lek të vjetra, pasi gjykata shpalli fajtore Dipalokën për akuzat që ai ngriti ndaj ish ministrit të Brendshëm për lidhje me grupet kriminale. Ministri i Brendshëm e di që miku i tij vëgjoba dhe ai nuk bën asgjë për të mbrojtur viktimat, por usulet viktimave për interesat e bandës. Paloka e konsideroi vendimin e gjykatës të marrë nën presion dhe premtoi se me Republikën e Re të Demokratëve, drejtësia nuk do të ishte e kapur. Gjykata e lartë nuk do të ishte prej presioneve. Deputeti socialist Tom Doshi, një politikan kontrovers, është përfshirë gjithashtu në procese gjyqësore për shpifje. Në mars të vitit 2015, Doshi u vë në qendër të akuzave pasi denoncoi Ilir Metën, në atë kohë kryetari i kuvendit, se kishte porositur një vrasës me pagesë për të. Edi Rama sot ka një tutor që quhet Ilir Meta, i cili ka pagu lek dhe ka urdhnuar për me vramon dhe me hill fufin. Për këto akuza, u kërkua heqja e mandatit të deputetit Doshi, si dhe arrestimi i tij nga prokuroria. Në komisionin e mandateve, Doshi mungoi dhe avokati i tij dorëzoi një raport mjekësor. Por, në këtë kohë, deputeti Spartak Brau akuzoi Doshin se kishte falsifikuar këtë raport për t'u shmangur heqjes së mandatit dhe më pas arrestimit. Shimi i këtij raporti mjekësor është një tjetër fakt rrëngjethës, falsifikimi dhe sajese, të cilin prokuroria ka detyrim ligjor t'i shkojë deri në fund duke zbërthyer këtë proces. Një muaj më vonë, Doshi ju drejtua me kallëzim për shpifje e gjykatës së lartë kundër deputetit Spartak Brau. Por, gjykata i dha të drejtë Braus, me argumentin se ai kishte të drejtë të dyshonte në vërtetësinë e vërtetimit mjekësor. Gjykata arsyeton gjithashtu se qëllimi i deklaratave të Braus ishin për të vënë në lëvizje organet kompetente në zbardhjen e atentatit të supozuar ndaj Tom Doshit. Politikanët nuk janë përballur vetëm me njëri-tjetrin për çështje shpifjeje. Ata janë përballur edhe me shtetas të ndryshëm. Në një rast të tillë, një biznesmen me emrin Arjan Çukaj, administrator i kompanisë Ferrar, akuzoi për shpifje deputeten socialiste Ermonela Felaj. Në garën e dytë futet në lojë një tjetër kompani, Ferrari SPK. Kompani kjo e lidhur ngushtë me ministrin Gencruli. Pikërisht, për këtë deklarat, gjykata e lartë argumentoi se zonja Felaj, për shkak se është deputete, është e papërgjegjshme për fjalët e saj. Çështja u pushua dhe deputetja Felaj i shpëtoi dënimit me akuzën e shpifjes.
pikërisht kjo drejtësi që është gjithmonë me atë që është në pushtet, gjithsesi ka qenë, sipas mendimit tim, kam thënë herë tjetër, më e kontrolluar nga 3 banda dhe ka qenë çik më e paanshme se sa ç'po bëhet tani. Ndëshkimi i shpifjes ka qenë një synim i kahershëm i kryeministrit Edi Rama. Ne do të kërkojmë kriminalizimin një orën parë me ligj të shpifjes për shkak detyrës për çdo rast kur akuzat e bëra nga një përfaqësues i zgjedhur i popullit ose i një partie politike parlamentare janë akuza penalisht shqetësuese për opinionin publik. Me të ardhur në pushtet, Rama ndërmori një nismë ligjore për kriminalizimin e atyre që i quante shpifës profesionist. Projekt ligji u dërguar në parlament në nëntorin e vitit 2015. A ishte firmosur nga ish ministrja për marrëdhënien e parlamentit Ermonela Felaj, me nismë të kryeministrit Edi Rama. Analisti Fatos Lubonja beson se shpifja nuk është problemi që pushteti ka krijuar me median. Lubonja nuk nguron të tregojë edhe bisedat për lirinë e medias, që ai bënte me ish mikun e tij dje dhe sot kryeministër Edi Rama. Është një prallë që unë ja kam shkruar, dikur ja kam shkruar këtij kryeministri që kemi tani, atëherë ishte kryetar bashkie. Se problemi që ka ky nuk është me shpifjen, problemi është me të vërtetën. Ky është problemi i tij. Dhe pralla është pralla e një mbreti famshëm, i cili kishte veshë të gjata, shumë të gjata. Edhe sa herë merrte berberët që e qethin, i pyeste: "Ore, çfarë peti në një gjë të veçantë?" Edhe ata i thoshin: "Veshë të gjata, madhëri." Edhe ky i vriste. I vriste ky. Mbaronte berberi, ikte. Më në fund, vajti njëri edhe e pyeti një berber dhe e pyeti: "Çfarë peti?" i tha. Tha, që tha, normal, si duket ky e ndjehu në hati, nuk e di. Edhe mbreti e la gjallë këtë. Qa ndodhi? Ky srinte tot pa e thënë këtë të vërtet, edhe vajti shkoi në një pyll aty, hapi një grop ku do mbillte një pemë dhe tha: "Mbreti ka veshë të gjata, mbreti ka veshë të gjata." E thirrën këtë hyta, si kam thënë, tha, vetëm e kam thënë tokës ta atje, tha. Dhe mbretja ishte mbreti mençur, më në fund u bëi mençur dhe e kuptoi që shihet dot e vërteta. Qeveria argumentoi nismën ligjore si nevojë për penalizimin kundrejt funksionarëve të lartë shtetëror, kur ndaj këtyre të fundit shpifet me qëllim dhe publikisht. Sipas qeverisë, denoncime të tilla shpifse shkaktonin pasoja në opinion, pasi ulnin besimin tek përfaqësuesit e lartë shtetëror. Për këtë arsye, kërkoi që të gjobiteshin me gjob ose deri në 3 vite burgim ata që kryenin shpifje ndaj një funksionari të lartë shtetëror. Nismat ligjore të qeverisë shqetësuan dhe komunitetin ndërkombëtar, në veçanti OSBE-n. Megjithatë, pas presionit publik dhe ndërkombëtar, ministrja për marrëdhëniet me parlamentin, Ermonela Felaj, njoftoi se projekt ligji do të tërhiqet. Pas kohe, ajo shpjegoi se qëllimi i nismës nuk ishte të bënte me shtypin. Në asnjë moment nuk ka qenë qëllimi që nëpërmjet këtij neni në kodin penal të penalizohen gazetarët, aq më keq akoma njerëzit e zakonshëm. Ide së dënimit të shpifësve profesionist, kryeministri Rama ju rikthye në vjeshtën e këtij viti. Bëhet fjalë për premtimin e tij të vjetër, se do të detyroj me ligj zyrtarët të çojnë në gjykat çdo akuzë të rreme ndaj tyre. Ky ligj do të prekte jo vetëm zyrtarët, por kësajere edhe median, që së fundmi kryeministri e etiketon me kazanin mediatik. Parafitëroni që në 5 vitet e fundit në Shqipëri janë regjistruar mbi 20.000 portale me përmbajtësën .al dhe 10 mijëra të tjerë
në gjuhën shqipe që funksionojnë po në vendin tonë me prapashtesa të tjera dhe nga këto mbi 700 portale janë portale lajmesh, prej cilave deri pak kohë më parë vetëm 12 administroheshin nga struktura redaksionale dhe vetëm 72 prej gazetarëve. Të tjerat më shumë se 600 as nuk dihej dhe as nuk dihet për një pjesë të madhe se kush i kanë zotrim, si financohen dhe më tutje akoma se cilat janë edhe vetë qëllimet e hapjes tyre. Për të bërë sa më eficiente këtë nismë, Rama paralajmëroi krijimin e një mekanizmi artificial i quajtur Fondi i Edukimit. Këtu do të shkojnë parat që do të fitohen nga proceset gjyqësore për shpifjen. Ne do të rrisim gjobën për lajmet e rreme dhe për shpifjen, siç unë e quaj me një fjalë vetme në shqip, dhe besoj që është më se e mjaftueshme për të krijuar një situatë më të shëndetshme. Dorian Matlia, drejtori i Qendrës Respublika, mendon se kjo nismë do t'i kthehet në bumerang qeverisë shqiptare. Për mendimin tim, sigurisht që kjo është një nismë e cila ka një dozë ignorancë juridike nga hartuesit, por unë do thoya që gjithsesi krijon efekt frikësues te gazetarët, derisa të krijohet pak të ndoshta një praktikë mirë që gazetarët do të arrijnë të lexojnë këto gjoba në rrugë gjyqësore, ndoshta ajo ideja që to paratë që do vilen, që do shkonin tek fondi i edukimit, kam përshtypjen se kjo do i kthehet në bumerang qeverisë. Socialistët dolën për të bërë premtime për investime, jo me buxhetin e shtetit, por me paratë e shpifjes. Nga një fshat i Librazhdit, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tauland Balla, e konsideroi një mundësi të artë që fondi krijonte për përmirësimin e infrastrukturës së komunitetit rom. Shumë shpejt përmes fondit e edukimit që do krijojmë me të ardhurat nga shpifësit, të ndërtojmë edhe një kopësht për këtë lagje këtu, cilët ka qenë një kërkesë për shumë vitesh. Të manipulosh trut e njerëzve me lajme të rreme ka qenë një mjeshtri të paktën që kur janë përhapur kaq shumë mjetet e informimit si radio apo televizioni apo jo. Nuk e di, Goebbelsi duke ka thënë që pa mos kishim radio në thënë nuk do të kishim marrë pushtetin. Apo jo. Kështu që pra nëse bëhet fjalë për fake news, mbi të gjitha unë mendoj që fake news më i rrezikshëm që ne kemi këtu është fake news i përhapur nga pushtet, nga qeveria, dhe jo vetëm Shqipëri. Lubonja thot se presionin e gjyqeve për shpifje nuk e ndjejnë politikanët, por gazetarët, të cilët denoncojnë krimin dhe aferat korruptive. Çaj djega ti më shumë? Pikërisht akuzat që bëhen për krimin, apo jo? Akuzat që bëhen për lidhje me krimin. Po lidhja me krimin është sheshit. Sheshit. Juve keni dhënë atë të Vlorës, të humbrit e Vlorës që janë vrarë apo jo? Edhe keni parë se si reagojnë këta për të fshehur, për mendimin tim për të fshehur. Dhe çfarë do të akuzojnë për shpifje tani? Ne kemi nevojë për sa më shumë gazetar kurajos që të thonë të vërteta. Ambasadori i OSBE-s në Tiranë, Bernd Boshard, mendon ndryshe nga Lubonja, pasi problemi kryesor është pronësia e medias dhe vetë censurimi. And a recent report from Reporters Without Borders also went into some of the problems. Main issue is the high level of concentration of media ownership, which exerts pressure on a journalist and which leads to self-censorship. And then a lot of verbal attacks and recently also physical attacks, gunshots and gun threats against journalists that increases fear and promotes self-censorship, and this is dangerous for media freedom. Coloreto Tsukali, një gazetar i njohur në vend, beson se media në Shqipëri po kalon ditë të këqija. Unë besoj se jemi vendi i vetëm në Europë ku nuk kemi konferenca për shtyp.
Pra ku institucionet shtetërore që kanë për detyrë të dalin para mediave dhe të përballen me të vërtetat e tyre apo me faktet e tyre. Pra ky institucion është shkatruar komplet. Edhe në vende diktatoriale apo autoritare më tepër, konferencat për shtyp nga qeveria vazhdojnë dhe ekzistojnë dhe vazhdojnë dhe bëhen. Në Shqipëri këto nuk ekzistojnë. Pra unë nuk di se ç'mund të ketë një ditë më të keqe se sa kjo. Megjithatë, hartimi një pakete ligjore anti-shpifjes që në parim ka shmangjen e keq kuptimit dhe të keq informimit që buron nga raportimi i lajmeve të pakonfirmuara për ambasadorin e OSBE-s është një hap i mirë. So one element which is in that package is that first of all you should get a right to demand a denial of fake news. And this is how this is dealt with in my home country. And that you go to the court, you deposit you deposit your statement, and if the other side doesn't provide proofs, it has to print a denial or publish a denial. That is a good step. Europa, vendi ku kryeministri po synon të na integroj, e ka zgjedhur prej kohësh çështjen e medias. Në pjesën më të madhe, në mos në të tëra shtetet europiane, ka vetëm ligji për media, ka vetëm një fjali, shtypi është i lirë. Ndërmjet rregullimit me ligj nga shteti dhe vetë rregullimit nga komuniteti, ka vetëm një rrugë, vetë rregullimi. Në Europa ka krijuar një frymë dhe në Shqipëri për të vetë rregulluar çështjet e medias. 2 muaj më parë, zyrtarët e lartë të shtetit folën për një paketë anti-shpifje që do të ndëshkonte deklaratat e pavërteta të politikanëve dhe raportimet fake news. Sot, ne kemi vetëm një draft të hartuar nga Këshilli i Ministrave që merr përsipër kontrollimin e portaleve. Më 17 dhjetor, drafti u prezantua në një tryezë nga Autoriteti i Medias Audiovizive, si përmbushje e kriterit të konsultimit me grupet e interesit, që në këtë rast ishin gazetarët. Përfaqësuesja e kryeministrisë, Elira Kokona, tregoi se Kroacia ishte vendi ku ishin huazuar ndryshimet e nismës qeveritare. Modelet që i ngjajnë realitetit shqiptar që u përmenda është modeli kroat, është modeli i Malit të Zi apo dhe ai i Letonisë. Kroati i ngjante ishte më afër si kontekstit ligjor shqiptar, ashtu edhe realitetit shqiptar në rajon. Mundësia e të bërjes së një ligji të veçantë ishte pamundur në kontekstin shqiptar, pa ndryshuar kodet specifike. Projekt ligji vendos autoritetin e medias audiovizuale të mbikëqyr mediat në internet. Për këtë punë, autorizon një grup zyrtarësh të njohur si Këshilli i Etikës. 3 anëtarët e këtij këshilli zgjidhen nga Bordi Amas, një strukturë kjo prej 7 anëtarësh që i vendos Kuvendi i Shqipërisë. Kryetari dhe nënkryetari i këtij bordi ndahen mes maxhorancës dhe opozitës. Po ashtu, edhe për zgjedhje e 5 anëtarëve të tjerë, edhe pse ligjërisht propozimet kalojnë nëpërmjet grupeve të interesit, sërish përzgjedhja bëhet nga Komisioni Parlamentar i Medias. Pasi kandidaturat kalojnë testimin në Komisionin Parlamentar, miratohen me shumicë të thjeshtë në Parlament. Pra, një strukturë krejtësisht politike do të monitoroj portalet online. Identifikoni bordin si një bord politik, ai është bordi i një entitetit pavarur. Ne nuk jemi futur diskutimit si përzgjidhet organizmi. Gjatë konsultimit, kryetari Amas, Genti Sala, shpjegoi se projekt ligji nuk merr përsipër të kontrolloj financimet apo edhe informalitetin e mediave elektronike. Këto janë edhe problemet që kanë aktualisht mediat online. Polici, departament veçantë, nuk mund bëhet ama po, se çdo institucion merr indicia çon atyre gjykojnë ata. Penalizimin bazë këtyre pikave ka gjithë institucionet me kanë vendin e vet. Tek kjo pikë. Kuadri ligjor shqiptar identifikonte shumë qartë përgjegjësinë penale, përgjegjësinë civile, por nuk identifikonte përgjegjësinë administrative. Përgjegjësia administrative dhe kuadri ankimues i shpejtë dhe efikas është rezultati i çfarë ne synojmë do arrihet nëpërmjet këtij drafti, por në asnjë mënyrë cënimi i lirisë së shprehjes. Përfaqësuesit e qeverisë shpjeguan se nevoja e ndryshimeve ligjore u krijuar nga ankesat e shumta të qytetarëve
mbi lajmet fake news. Nevoja për të hartuar një rregullim ligjor të paketës, së quajtur paketa anti-shpifje, ka qenë këndvështrimi i individëve, të cilët nuk duhet të cënohen, të ndihen që ka një mekanizëm i cili funksionon. Ndryshimet ligjore synojnë krijimin e një sistemi regjistrimi të medias në internet, si dhe të gjobitjes e mbylljes së saj. Këto masa do të bazohen mbi pretendimet e qytetarëve, nëse një lajm i publikuar është i paanshëm ose cënon moralin publik. Dhe ne do të kemi nga njëra anë politikanë cilët do të ankohen ndaj mediave që shkruajnë për ta, dhe ne dim që ky është mjedisi në Shqipëri, dhe nga ana tjetër do të kemi media që do të jenë të detyruar që t'u kthejnë përgjigje këtyre politikanëve, të respektojnë afate shumë të ngushta ndaj tyre, për ndryshe rrezikojnë që të mbyllen. Blendi Sala, i cili ka një prej portaleve më të hershme të hapur në vend, thotë se ligji duhet të trajtojë edhe problemet e shpifjes apo fake news. Dhe gjithashtu si drafti anti-shpifje, nuk prekas fake newsin, nuk prekas shpifje. Jemi të hapur të komentojmë dhe jemi të hapur të dëgjojmë dhe të analizojmë çdo sugjerim. Portalet kanë të drejtë të mos marrin parasysh apo të rrëzojnë çdo kërkesë e cila i referohet pikërisht jetës politike. Sipas draftit, Këshilli i Etikës, që është një strukturë e brendshme e autoritetit të mediave audiovizive, do të shqyrtojë ankesat për mediat online. Ky këshill do të ndjek procedurat që parashikojnë masa ndërshkuese nga 1 milion deri në 10 milion lekë të vjetra gjob. Masa ndërshkuese, si dhe përjashtimin e gjykatës në vendimarrje, janë problemet kryesore që shenë ndryshimet ligjore Blendi Sala. Aktivitetit ekonomik, nxjerrja e njerëzve nga puna që punojnë për atë portal, gjë që më pas në gjykat, ky mund ta fitojë të drejtën e vet, mund të jetë që bordi e kishte gabim, mirë po ndërkohë portali është mbyllur, njerëzit kanë humbur punën, kontratat ekonomike që ai mund të ketë pasur me sponsorët e vet janë prishur, kështu që ti ke shkaktuar një dëm real. Masat ndërshkuese të parashikuara në draft duket se janë edhe shqetësimi i komunitetit ndërkombëtar. Ambasadori OSBE-s tregon dhe rekomandimet që ka për qeverinë shqiptare. Our representative of freedom of media has confirmed to the Prime Minister that we are going to provide input into this process and compare it with best OSCE standards, so that's the right way. Then another issue is that by going to court, you draw attention to defamations. And we say in my home country, do not shoot with cannons on sparrows. But I acknowledge sometimes defamation hurts you and your family so badly that you have to do something. But the issue of proportionality has to be respected. Praktika gjermane për ambasadorin Boshard është një shembull i mirë që mund të ndiqet sa i përket publikimit të lajmeve të pavërteta. When you get a decision of a German court, it will say you have to publish a denial or you are fined heavily. Vetë rregullimi për gazetarin Cukali do të ishte opsioni më i mirë për të gjithë problematikat që ka media në Shqipëri. Zgjidhja e problemeve të medias në asnjë vend demokratik nuk vjen nga qeveria dhe as me paketa ligjore. Nuk ndodh. Zgjidhja është vetë rregullimi. Nuk ka rrugë tjetër për të hyrë në Europë. Vendimet e Këshillit të Etikës kanë efekt të menjëhershëm, pavarësisht nëse publiku i prekur vendos të ankohet në gjykat. Pra, gjoba e majme fillimisht do të paguhet, më pas gazetari apo portali do të ketë të drejtën për ankimim. Edhe në rastet sikur të vërtet gazetari të jetë në gabim, edhe sikur në rastet gazetari ka shkelur të drejtat e tjerëve, përsëri sanksioni nuk duhet jetë i madh. E nuk duhet jetë në nivelin domethënë që të cënojë, po themi, vazhdimsinë e punës së gazetarit. Rritja e gjobës është diçka që shkon kundër çdo lloj parimi që është sanksionuar tashmë edhe nga gjykata europiane, po edhe nga institucionet e tjera që mbrojnë të drejtat e njerëzit. Gjoba rëshkiti këshilla ankesave, vuri gjobën, prap shkon në bordin e amës, prap shkon në
Këshilla ankesa është tjetër, bordi është tjetër. Prap shkon në bordë i sekondit. I sekonda shef bursi për punë kështu. Pra çdo gjë kthehet prap bordin e amës, prap gjoba shkon në gjykat, edhe e sigurt që gjykata administrative vepron më shpejt, nuk e pret as viti. Kjo duhet ndodhi 3-4 herë që të ketë kështu. Por, edhe pse nisma qeveritare merr përsipër të rregullojë funksionimin e mediave audiovizive, ajo lë pa përfshirë platformat e tjera të komunikimit. Sot këtë punë që thoni ju, më mirë e bën Facebooku. Facebooku sot nuk ka lidhje me këtë draft fare. E bën Instagrami, e bën ku mund ta çoj personi. Ju prapë merrni përgjegjësi është thelbi i ligjit. Pra, nuk kontrollohet as Facebook, as Instagram, as rrjetet sociale, nuk ka lidhje me këtë. Vitet e fundit, vetë kryeministri Rama ka një platformë televizive në Facebook, ku edhe transmetohen aktivitetet e qeverisë. Nuk dihet nëse ligji që ai vetë ka hartuar do të prek dhe RTV-n. Nuk di në një vend tjetër që kryeministri të ketë RTV. Më thoni ju mua. Dhe që këtu mbaron diskursi.